Sipas situatës të ardhur nga Alerti me datën 5.3.2025, ashtu edhe me 14 mars 2025, për dy pulari të qarkut Shkodër për të qarkut Durrës, kemi marrë masat tona të nevojshme, të cilat për monitorimin e produktit të vezës, pasi është shfaqur sëmundja e influencës aviare. Subjektet që janë monitoruar dhe kontrolluar nga ana jonë kanë qenë rreth 306 subjekte, që janë subjekte që kanë pasur problematika të mëparshme, subjekte që kanë përdorim vezës të landë të parë përpunimit, subjektet e shitjes së vezëve dhe marketet që janë për konsumatorin. Gjatë këtyre kontrolleve ka pasur dy raste për vezën, që ka pasur dy raste të produkteve të skaduara, ku janë marrë masë administrative me gjobë. Ndërsa për pjesën tjetër situata ka qenë nën kontroll, e cila vazhdon me monitorimin e përditshëm. Ndërsa për pjesën e planit të kontrollit, që është dy raste kanë qenë raste flagrante, e cila është hapur inspektim, raste kanë qenë raste të kushtet e flagrancës. Për sa i përket planit vjetor të miratuar nga Ministria, gjatë muajit mars ne kemi pasur rreth 180 subjekte në kontroll, po ashtu kemi pasur një kontroll dhe monitorim të marrjes mostrave të produkteve të ndryshme për konsumatorin. Gjatë këtyre rasteve kemi pasur 17 masa administrative paralajmërim në subjekte dhe 6 masa administrative me gjobë për produkte ushqimore me probleme.